A vi? Jo, është drejta e një zonje, një zonjushe, të vishet si të ketë dëshirë. Por të paktën sot, duhet të ishte më i kujdesshme në veshje. Megjithatë, kryeprokuroria vjen këtu dhe ne kemi të arrestuar në këtë moment që flasim ish deputet. Unë do t'i bëj pyetjen kryeprokurorës. Po mirë, Bedris Pajiu, doni të bëni ju? Ju vini nga shtresat për ndjekurve politik, jo drejt për drejt, po mërmes dajos tuaj. Si ka mundësi që të tentoni të arrestoni opozitën e cila zgjodhi të dilte dhe të protestonte në rrugë,